me një lukë të ri, tepër agresiv dhe seksi, është paraqitur së fundmi përpara publikut shqiptar këngëtarja Rovena Stefa. Ajo sjell sërish pas një viti një tjetër album të ri muzikor, i cili është shoqëruar edhe nga videoklipe të rinj që prezantojnë një Roven ndryshe në ritmet muzikore latine apo orientale. Se ieri gjithçka është punuar me kujdes dhe albumi Paraja në radhë të parë kushtohet publikut në Shqipëri, sesa në diasporë, ku ajo ka debutuar më shumë vitet e fundit. Ky album titullohet Paraja, ashtu siç titullohet dhe videoklipi, dhe përmban 9 këngë, njësoj si albumi i parë, por besoj se ka një larmishmëri dhe ndryshim nga albumi i parë sepse këngët janë mbledhur nga shumë kompozitorë, përfshirë edhe kompozitorë të huaj. Albumi i saj vjet që mund diskutua nga mediat edhe për huazimin e këngëve të huaja të kthyera në shqip, por për këtë vit këngëtarja siguron se krijimet janë 100% punë profesionale e krijuar enkas për këtë album të ri muzikor. Nuk ka asnjë këngë të kopjuar, të gjitha janë këngë të krijuara, duke filluar nga kompozitori Adrian Hila, që është kompozitor shumë i mirë këtu në Shqipëri, nga Naim Krasniqi, Xhevdet Gashi, apo Darko Dimitrov në Maqedoninë, që është nga kompozitorët që punon me këngëtarët më të mirë, apo Robert Bilbilov. Ndërsa sa përpamjen e jashtme e Eurofen se ishte momenti për të ndryshuar dhe për t'ju përshtatur ritmeve të ndjekta të albumit të saj. Jam munduar t'i përshtatem kohës sot, që shumë agresive dhe koha, plus edhe ritmeve latine orientale që i përkasin këngës edhe rrymës së re që tashti është shumë në mod, në, po thyse në të gjitha, në gjitha trendet muzikore në botë. Gjithashtu Rovena kishte nevojë për ndryshime dhe prandaj e bëri këtë gjë.